O flamuri dașul, iute bucur che, tu te cavalitul, trimis candorbe, valove, valove, dorme dure, ismail și mali te griti nevlure. Agnesa Cosome, ce e pute bine babai? Ce e pute? Atër, vjeshtin që do t'ju recitoj, do t'ju tregoj Agnesa. Babaj në pjëtë benin, o babi, a e di, pse e kemi flamurin dhe njërë shkuqëzi? Flamurin me dhe njërën nga të parë nga kam bet, i kuqë ishtë gjakë me tyre, shqiponja atë vet. Me kësë flamur luftuan këndër turkot për atë be, bite e shqipës dhe fituan me herojnë së këndër be. Me kësë me shumë rapti i dhanë, flamurit kuqëzi, shqiptarët anë mbanë, në luftërët për liri. Atërë në safirë të ndërruar, sa